programi për pagesa direkte në vlerë prej 59 milion euro. Tek shtylla e pagesave direkte, rreth 20 milion euro do t'i dedikohen sipërfaqeve të punuara. Bujqit tonë ka nevojë që të mbështeten. Arkitektura e re e mbështetjes përputhësi përfshin 3 shtylla themelore. Programi për pagesa direkte në vlerë prej 59 milion euro. E dyta është programi për zhvillim rural në vlerë prej 10 milion euro. Dhe e treta është programi për masat e stabilizimit të tregut në vlerë prej 8 milion euro. Fillimisht tek shtylla e pagesave direkte, rreth 20 milion euro do t'i dedikohen sipërfaqeve të punuara. Rreth 34 milion euro do t'i dedikohen lidhjes me prodhimin, pra janë skema të lidhura me prodhimin. Jo vetëm sipërfaqe të punuara, por e rëndësishme dhe veçanta kësaj here është që skema do të lidhen drejt për drejt me prodhimin për të promovuar performancën. Po ashtu është mbështetja e rishpërndarjes. Për herë të parë, fermat e vogla dhe të mesme do të marrin një mbështetje më të madhe, sikurse edhe skema e re për bujqet që futën për herë të parë në skemat që ne i administrojmë. Po ashtu, për të mbështetur mjedisin dhe praktikat e mira bujqësore, kemi themeluar edhe një skemë të re, ekoskema. Në kuadër të saj, mbështetet bujqësia organike dhe gjitha praktikat që ndihmojnë bujqit për të avancuar mbrojtjen e mjedisit, apo praktikat bujqësore që mbështeten në praktika miqësore me mjedisit. Tek programet e transformimit të bujqësisë, e cila përfshihet në kuadër programit tonë për zhvillim rural. Këtë herë kemi alokuar 10 milion euro dhe përqendrimi themelor është tek perimet dhe hortikultura intenzive. Ajo çfarë Kosova ka nevojë, importon shumë dhe ne kemi nevojë të zëvendësojmë importet për diçka që ne dimë dhe mund ta prodhojmë. Pra është hortikultura intenzive dhe të gjitha sipërfaqet e tokës të lidhura me sisteme formale të ujitjes, që nga sistemi i Radoniqit, i Drinit të Bardhë rreth Pejes edhe i Stogut, i Brelepenci nga Mitrovica deri në Prishtinë, do të themelohet një skemë e re për të mbështetur këto zona në hortikulturë intenzive. Po ashtu dhe zona tjera, të cilat nuk kanë sistem formal të ujitjes, do të mbështeten në tranzicion apo për të adoptuar forma tjera të ujitjes. E dyta, do të mbështetet sektori i pemëve. Kosova importon rreth 50 milion euro pemë në baza vjetore dhe ne mund t'i prodhojmë ato dhe qëllimi kësaj here është që të inkurajohen mbjellja dhe kultivimi i pemëve, sidomos ato të imta manore ku Kosova ka një përparësi konkurruese.